Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do pendoheni nëse e bëni, ja përse nuk duhet i shkull një thinjat. Sa her shkull një thinjë shumë të tjera do të rriten brënda natës. Këtë legendur urbane e kemi dëgjuar të gjithë, por sa e vërtet është, Në fakt, nuk është ide e mirë që t'i shkullni, por jo sepse do t'ju dalin më tepër nga të shkeni. Kjo teori, së është e bazduar në shkencë dhe rjedhi mirësht, nuk ka as një loj vërtetsie. është normale të humbasë është deri në 159 qime në ditë, por në thelb, ato nuk janë të lidhura me njëra tjetërën në as një loj forme kështu që tërheqa e një fijeje nuk shtyn të tjerat që të dalin nga skalpi i kokës. Por qëfar mund të ndodhë nëse ju përpicheni të hiqni atë të thinjën që të pak të nështë duket për pak ko? Flokut e shkullur të cilat ju i shkurtua tjetën do të ndalojnë për pak dhe do të fillojnë ciklin e ardhë të rritjes pas rretë tre muajve. Në gjdo cikl, pas moshës 20 vjeq, flokët rriten pak më të hollë dhe që ndrojnë për një kohë pak më të shkutur. Ciklet në kokë me satarisht ndodhin gjdo 5 vjetë dhe ka një numër të kufizuar të tyre. Pra duke shkullur fjetë e flokëve me vetë vetëdijet të plotë mund të jeni duke i bërë vetës më shumë dëmë se sa nderë përveç se shkurtoni ciklin e rritis të tyre, ju i shkaktoni traum gjëndrës të flokëve, gjë e cila qonë në infekcion, apo në zonat të bardha ku nuk dalin më flokë. Thinjat janë të pashmangshme kur u rritemi, aqë më tepër nëse janë pjesë e gjeneve tona. Prandaj është i është qështë e të shohim. Prandaj flokët e rinë nuk do t'ju dalin, sepse ju shkullët disa fije por thjesht sepse po kalon koha. Flokët e thinjur si që dihet nuk kanë lidhe me moshën dhe vitet. Thinjat e para shumë njërzve u dalin qysh në të një zetat e hershme. Dhe zgjidhja me një hershme është gjithmonë në lyërja. Nëse kjo e fondit nuk ndodhë në disa raste, ka e ndë mënyra se si mund të shduk është thinjat ose të paktën, ti bësh ato të mos duken edhe pse një problem gjenetik ti njatë në flok mund të eliminohen me disa maska naturale të cilat ka në dhënë mjaftë të rezultat, fillimisht, thinjat vërëhen në zonat të caktuara dhe diri në fund të viteve 50, me sa të e flokove janë të zbardhur. Maskat do t'ju ndihmojnë për të rikëthyër në e erët të flokove, dhe për të parën daluar shfaqen e mëtejshme të thinjave. Qfar të konsumosh? Zakonisht dermatologët këshilojnë që flokët e thinjur duen trajtuar vazhdimisht, por edhe se ushqimi ka rol të rëndësishëm. Për të shmangur flokët e thinjur rekomandohen ushqime të pasura me acide indyrore, esenciale dhe omega Sti vaj u liri, avokado, fruta të thata, si arra dhe fara, si dhe ato të pasura me vitamina B dhe E, magnez dhe zink Maska e parë, Vaj u liri dhe mjalt Përzdini në sasi të barabartë, vaj në u dhe mjaltin Pasti t'i keni përzdir mirë, lue një flokët dhe i në rëjme të gjithë masën Mbuloj një kokën me një qese plastike, hidi një peshqir të ngrotë dhe mbaje për 30 minuta. Më pas, la flokot si zakonisht. Përdore këtë mask të pak të njëherë në javë. Maska e dytë, lëm glimoni dhe vaj kokosi. Për zipo në sasti të barabarta, vaj në kokosit dhe lëngun e limonit, si në përzirje e më pashme. Kjo përzjeri është mjaft efektive për parendalimin e thinjave dhe rënjës të flokëve. Përdore një her në javë. Maska e tret, piper i zi, kosë dhe vaj bajame. Përzjeri një gram piper të zi, gjusë më filgjani kosë, gjusë më luge qaj, lëng limoni dhe vaj bajame. Lueni flokë që nga maja në rënjë, me të gjithë për dhe mbajni për 30 minuta. Përdore maskën një dhe në herë në javë. Maska e katër, kafe, kos dhe u molle. Për këtë maskë duhet të përzjesh gjusë më filgjani kafe, një filgjani kos natural dhe një lukë u thumë molle dhe të përfitosh një maskë homogene ti i këshlar flokët si zakonisht, aplikohet maskën nga rënja në maja dhe mbajri për 90 minuta. Rekomendohet të përdore 2 herë në javë për 5 dhe në 6 javë reshtë. Haron një thinja të flokëve me maskën me një përbërës. Shumit e grave kanë frik nga paracitja e thinjave i cili është edhe një sinonim i plakjes. Në fakt në tre ka shumë gjyra të flokove që pa dyshim se mund të mbulojnë thinja tuaja, por me gjitha të kjo ka edhe efekta ansore. Prandaj nëse u rini faktin se flokët tuaja po thinjen dhe dëshironi një zgjidhje naturale për këtë problem, atëherë kjo mask është ideale për ju. Këtë tretman natural do t'ju ndihmojë, ti thoni lam të mirë flokove të thinjura. Kjo mask është mrekullueshme dhe do t'ju ndihmoj të arrini rezultate shumë të mira në mënyrën më të shpejt të mundshme, duke përdorur përbërsit që me siguri i keni në shtëpin tuaj. Përbërsit dhe gjëra që ju duhen janë, shampo dhe balsam për flokët, gjasht patate, 2 litra uj, tigan me kapak, një shishe, zbrazët e shampos dhe një kulues Si të përgatisni këtë mask, fillimisht pastroni patatet mirë, më pas qëroni ato dhe lëvore e patateve Vendosëni në tigan bashk me uj, lërëni të për rreth një orë, në më pas lërëni këtë përzdjeri të ftohet Kulojni dhe lëngu e përftuar vendosteni në shishën e shampos. Lani flokët me shampo dhe balsam si zakonisht, pas i ta largon një balsamin me shumë uj, vendoste një uj në patateve mbi flokë. masajon një flokë dhe skalpin me lëvizje rethore. Pas kësaj mos i shpilan një flokët, lërni të thaj në mënyrë naturale ose me tharë se flokësh. Këtë tretman për sëriteni treher në javë dhe ju shumë shpejt do t'i haron një thinjat. Maska me sherebel belë, për bërësi që do t'ju duen janë 150 gram sherebel, 2 bustina qaj i zi dhe 500 ml ujtë të zakonë shumë. Fili mirësht vëni ujtë të zdjej, pas të këtë marë valen e parë shtoni bustina të qaj të zi dhe sherebelën lërëni të zdin bashk në zdiar të ullët për 15 minuta, duke i përzdirë her pas herë. Më pas, filtroni lëngu në përftuar dhe përdoreni për të larë flokët me të. Nëse përstërisni këtë mask, tre herë në javë do të vini re, që thinjat nuk do të zbardhe në shpej dhe boja do të qëndroj më gjatë. Mask me gjete të arave Ndoshta nuk e dini, për gjete të arës për dore në industrin kosmetike për prodhimin e bojrave. Ato forcojnë rënjën dhe fshehin thinjat. Ju duhet një litë rruj dhe njëzë gjete arë. Vendoste një ujnë të zdi dhe pas të vini re, bulzat e para të vlimit shtoni një gjete të plota. Kjo mask duhet të qëndroj në zdiar për dy orë dheri sa ujtë të shteroj dhe gjete të të kuren, Më pas, filtroni dhe me anë të një furqe, luje një rënjët, pas ti të hitar shpëlani flokët me ujtë të vakët. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!